السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. امرين الله تجيث مشيرش مت مشيروسيت فالندريمة تتاكوين وثم الله تفوشي بلوت باشا ذا بكيمي الله تشوفشن بيت درغورين تي محمد عليه الصلاة والسلام بي فاميليان تي تباسر ذا تندروار بي شوكت تي بسنيك dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasën rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi tani tek namazi i xhenazës. Pasi folëm gjatë për përgatitjen e xhenazës, për qefinosjen dhe gjithçka që ka lidhje me këtë, do të ndalemi tani tek falja e namazit të xhenazës. Namazi i xhenazës është një farz, një detyrim i përgjithshëm. Detyrim i përgjithshëm. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se nëse një grup besimtarësh e kryejnë, atëherë bie obligimi ndaj të tjerëve. Detyrimet janë detyrimi i përvetshëm ku çdo person është i detyruar ta kryej atë, sikurse është namazi. Çdo kush e ka obligim për veten e vet. Pra është obligim i përvetshëm, gjithsekushi. Ashtu është agjerimi, ashtu është haxhi. Mirë po, ka gjëra të tjera të cilat janë detyrime të përgjithshme. Pra në qoftë se një grup besimtarësh e kryejn, atëherë bie obligimi ndaj të tjerëve. Mirë po, nëse askushi nuk e kryen, të gjithë janë gjynaqar. Për shembull, ishin veta, morën pjesë në xhenazë. Askushi se fali namazin e xhenazës. Flasim për i person që duhet me ju falë xhenazja, një besimtari. Atëherë, të gjithë konsiderohen gjynaqar. Mirë po, sikur njëri ta fali namazin e xhenazës, atëherë obligimi randaj të tjerëve. Në thonë si detyrim. Pra namazi i xhenazës është prej namazeve, prej obligimeve të përgjithshme, ku nëse një pjesë e besimtarve e kryen atë, atëherë obligimi bie ndaj besimtarve të tjerë. Kush është argumenti për këtë? Ka qenë i dashmion sallallahu alaihi wasallam, kur i vinte në xhenazë, pyeste, a ka ndonjë borxh, kalon ndonjë detyrim? Nëse kishte borxhe dhe nuk kishte lënë pasuri për te, do më thonë që me shly këtë borxh, atëherë nuk ja falte profeti sallallahu alaihi wasallam xhenazën, por thonte faljani xhenazën mikut tuj ose robit tuj. Pra i urdhëronte sahabët ta falte. Dhe në fund, do më thonë, mas disa kohësh profeti sallallahu alaihi wasallam nuk pyeste, porse e mante për sipër çdo borxh, çdo detyrim që mund të kishte lënë ai person i cili ka vdekur. Pra, i urdhonte profeti sallallahu alaihi wasallam sahabët që të falnin namazin e xhenazës. Me fal namazin e xhenazës, vëllezër të dashur, është një detyrim që i takon atij besimtari, i takon muslimanit. Dhe në një hadith të cilin e kem shpjegu dhe më përpara, i dashmion sallallahu alaihi wasallam urdhëron e thot, ai i cili fal namazin e xhenazës ka shpërblim një qirat. Qirat është si me thon mali i dajtit me sevape. Është një mal i cili gjendet në qytetin e Medinës, atje ku është dhe varros profeti sallallahu alaihi wasallam, atje ku ka emigruar dashmion sallallahu alaihi wasallam. Është një varg mal i madh dhe ai quhet mali Uhudit, është i njohur. Dhe sa ky mali me sevape
i takon atit që i fal në mazin e gjenazës. Dhe aji cili duron deri sa të varroset gjenazëja, pra fal në mazin, dhe pret deri sa të varroset gjenazëja, atëherë ka shpërblimin sa dy malet të tila me sevape. Dhe hadithi është i sakt. Në një hadith tjetër, sahabiu i nderuar Ibni Umeri, një gjoj se i herdhin vesh, se Ebu Hurera thonte që ai i cili fal namazin e xhenazës ka shpërblim një kerat, dhe ai i cili pret derisa të varroset xhenazja, pra fal namazin, pret derisa të varroset xhenazja, e ka shpërblimin sa dy kerate me sevape. Dhe Ibn Umeri dërgon kushtëpysi nënën e besimtarve Aishën radiallahu anha, që a është e vërtet kjo fjala apo jo? Edhe i kthen gjevap nëna e besimtarve duke thonë se kjo është e saktë, me të vërtet profeti sallallahu alejhi wasallam ka thonë një gjë të tillë. Atëherë çfarë thot Ibn Umeri? Laqad farratna fi qararit kathira, kena lon na kan hik shumë male të tilla me sevape. Se Ibn Umeri falte namazin e xhenazës dhe hikte. Nuk priste derisa tu varroste ajo. Dhe u largonte. Ku falet namazi i gjenazës? Është një mesele tjetër. Ku falet namazi i gjenazës? Namazi i gjenazës nuk ka në i vend të caktum që më u fal. Kur herdhi lajmi profetit sallallahu aleyhi wasallam në përmjet shpalljes se ka ndru jetë në Gjashiu, mbreti i Abisinis, i cili ishte besimtar, në Gjashiu, ka qenë mbreti në kohën kur kanë shku, kanë emigru muslimanët në Abisini, dhe i priti dhe i majti, i priti i afroj besimtarët, dhe i majti mirë, dhe u bodhe musliman në Gjashiu. Atëhere, ato zona kanë qenë katolike, të krishterë. Dhe mbasi emigroi profeti sallallahu alaihi wasallam në Medinë dhe mbas një far kohë erdhi lajmi që Nexhashiu ka ndruar jetë nëpërmjet shpalljes dhe i njoftoi profeti sallallahu alaihi wasallam sahabët se ka ndruar jetë Nexhashiu dhe doli në një vend falje, pra jo në xhami, i rreshtoi sahabët dhe fali namazin e xhenazës në mungesë. Pra ka fal profeti sallallahu alaihi wasallam namazin e xhenazës në shesh. Në vend falje, jashtë xhamis. Transmetohet në një hadith të sakt nga nëna e besimtarve, Aisha radhiyallahu anha, ku thot: nuk ja ka fal profeti sallallahu alaihi wasallam xhenazës sahabiut Suheil ibn Beida edhe vllajt të tij vetëm se në xhami. Pra lejohet më u fal namazi i xhenazës dhe në xhami lejohet. Gjithashtu lejohet më u fal namazi i xhenazës dhe në varreza. Lejohet më u fal namazi i xhenazës dhe në varreza. Kush është argument për këtë? Argumentet për këtë janë të shumta. Transmetohet tek Buhariu se i dërgumi Allahut sallallahu alaihi wasallam pa një varë të ri, dhe më thoni, sa po mbulu një varë i ri, në Beqi dhe i pyeti sahabet, varë i kujtë është ky, edhe i tregojnë i filanit. Po pse nuk më lajmërut mu, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, i thonë, ishe duke u qetësu dhe nuk na herdhi mirë që të bezdisnim ty. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam, i urdhëron që nëse dikushi ndron jetë, atëhere, më qoni haberë. Dhe i fal profeti sallallahu alaihi wasallam namazin e xhenazës, pra tek ky varr. Thot Ibn Kajimi rahimahullah, nuk ka ndryshim qoftë robi i varros apo me qenë ke tabuti mbi varr, do të thonë me qenë mbi tabut, pra nuk ka ndaj ndryshim kjo mesele. Se dikush mund thotë që ai ka është i varros, po ai është namaz për xhenazën. Është i varros apo është mbi varr, është e njëjta gjë, sepse namazi është
për këtë xhenaze. Gjithashtu, njëherë për njëherësh, profeti sallallahu alaihi wasallam kaloi pranë tre varreve dhe i rreshtoi sahabët, i rreshtoi profeti sallallahu alaihi wasallam sahabët dhe fali namazin e xhenazes. Dhe kjo është argument tjetër që profeti sallallahu alaihi wasallam e ka falë dhe me xhamat namazin në varres, edhe me xhamat, pra nuk e ka bë vetëm. Edhe ky është tek Buhariu. Gjithashtu transmetohet në një hadith të saktë tek Abdul Razaku se në një transmetim të saktë Ebu Hurera radiallahu anhu ja ka fal namazin e xhenazes Aishës radiallahu anha mrena në varreza në Beqie. Noshta Allahu subhanahu wa ta'ala e bimar që dikushi me shku për haxh ose për umre dhe nëse do të shkoj në xhamin e profetit sallallahu alaihi wasallam do të shoh nga ana e majt e kibles, domethënë nga ana e majt e kibles është një shesh i madh, një varrezë e madhe. Kjo quhet varrezat e Beqie. Kjo ka qenë qym me kohë, mund themi 1600 vjet, që kur ka qenë qyteti në atë zonë varrosen, varroseshin njerëzit. Dhe thot ja ka fal Ebu Hurera xhenazën, namazin e xhenazës Aishës radhiyallahu anha mrena në varrezën Beqie. Dhe në këtë xhenaze ishte prezent edhe Ibn Umeri. Pra, jo vetëm Ibn Umeri, ka pas dhe sahabët tjerë, por se ka cilësu Ibn Umerin. Ibn Umeri, radhiyallahu anhu, ka qenë njohur si një nga sahabët i cili më së shumti e pasonte sunetin profetik, sallallahu alaihi wasallam. Sa që, edhe kur hikte në udhëtim, në qoftë se dinte se me një vend ka pushu profeti sallallahu alaihi wasallam, ai do të pushonte aty. E nëse e dinte se profeti sallallahu alaihi wasallam ka hëngër buk me i vend, do të hante buk në atë vend ku ka hëngër dhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Pra u mundonte me ndjek sunetin e profetit sallallahu alaihi wasallam hap pas hapi. Edhe nëse do të kishte problem falja e xhenazës mrena varrezave, atëherë as i dërguami Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk ta tabonte një vepër të tillë dhe as sahabët e tij nuk do ta bëshin një vepër të tillë. Vlen për të përmendur këtu se në disa argumente të sakta, të qarta, i dashmion sallallahu alaihi wasallam na ka ndaluar neve faljen e namazit mrena varrezave. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, "Mosht bër mutoka e gjitha e pastër dhe vend falje përveç banjove, tualetit dhe varrezave." Dhe sikur se tham, në hadithe të sakta profeti sallallahu alaihi wasallam ka fal namazin e xhenazes mrena varrezave. Atëherë si i bëhet punës? Ajo e cila është ndaluar në ufal është namazi i cili ka ruku dhe sejdë. Namazi që falim për ditë. Kjo është rreptësisht e ndaluar në ufal mrena varrezave. S'lejohet në asnjë mënyrë. Namazi që ka ruku dhe sejdë absolutisht nuk lejohet më ufal mrena varrezave. Mirë po, namazi i xhenazes është përjashtuar nga ky rregull i përgjithshëm. Namazi i xhenazes është përjashtuar nga ky rregull i përgjithshëm, sepse namazi i xhenazes është një lutje që bëhet për të vdekmin dhe nuk ka në të as ruku dhe as sejdë. Nuk ka as ruku dhe as sejdë. Në çfarë orësh, kohësh, kur mund ta falim ne namazin e xhenazes? Kur ti jet prezant, kur ti jet bo gati? Në oshta dikushi mund të ketë ngjuhë që jos lejohet, jos është mirë me fal, me e varros në këtë kohë, jos është mirë me e varros të vdekmin në atë kohë. Lejohet varrimi në çdo kohë të ditës dhe të natës. Mirë po, në një hadith të saktë tek Muslimi transmetohet nga profeti se ka thënë
Thoni sahabët, tre kohë na ka pas ndalu profeti sallallahu alaihi wasallam me u fal në ta, ose me i varros të vdekmit në këtë kohë. Pra, tre kohë mrena ditës, orare, na ka pas ndalu profeti sallallahu alaihi wasallam me fal namazin, gjithashtu me varros dhe të vdekmin. Kush janë këto tre kohë? Ajo është në mëngjes kur del dielli, derisa të ngrehet mbi horizont, është koha e zevalit, pra para se me hy koha e yles, do të thonë 10 minuta çerekore, koha e zevalit, dhe është koha kur perëndon dielli. Pra në këto tre kohë, në të cilat namazi nuk lejohet të falet, namazi nuk lejohet të falet, në këto tre kohë nuk është mirë as të varrozet, varroset xhenazja, detyrimisht dhe falja e xhenazës. Se falja e xhenazës dhe varrimi janë të përafërta me njëra tjetrën. Pra në këto tre kohë, pastaj pjesa tjetër është e lirë. Natën, ditën, në qovë se nuk ka problem, në qovë se nuk ka siklet, biles në shumë raste, kur kemi qenë me studime, kemi ka ndodhë gjenaze që i kena varros dhe natën. Edhe jo thash, në qovë se dikush i do të shkoj në gjamin e profetit sallallahu alaihi wasallam, sidomos në mujnë e madhnushëm të Ramazanit, që ka shumë kalabalik, ose për haq, do të gjejë që në gjdo kohë namazi, do të falin ai namaz gjenazje. Falak shomin, e, thot aj, namazi i gjenazës, ose namazi i gjenazëve. Falja cin, prap do e gjejë një gjotë tjilë. Edhe, shkojnë e varrosin direkt. Dhe sikur se e kemi thonë shpesh, që nuk është e mira me vonu gjenazën. Por se, duhet me nëzitu, me e përgatit, dhe me e qu. Edhe ne kena një tradit, jo fort të pëlqyshme, që shpesh herë e vonojnë namazën e gjenazës. E vonën shumë të vdekmin, përgatitjen edhe faljen e ti. Jo, ka i shumë, nuk bën. Në qovë se është një kohë e pa përstachme, atëherë le i kohë përstachme, po jo me e vonu. Dhe mund të ketë ndru jetë për akshom, e ne e bën e len namazin e gjenazës për i qini. Dhe në i bi gogja kohë. Jo, nuk është e mirë shumë. Sa më shpet, sa më shpet me gadit dhe me përcjet gjenazën, aq më mirë është, sikur se ka transmetuar profeti sallallahu alaihi wasallam. Namazi i gjenazës quhet namaz, atëherë ka kushtet e faljes. Kushtet e namazit, kush janë prej kushteve të namazit? Është marrja e abdes, pra nuk lejohet me fal namazin e gjenazës pa pas abdes, ose të jemum sipas gjendjes. Pra duhet me qenë i pastër për faljen e namazit të gjenazës. Gjithashtu, duhet që më umbulu aureti, thonë pjesët e turpshëm, se ndryshe nuk vinë namazi. Gjithashtu, drejtimi nga kibla, drejtimi nga kibla. Pra edhe kur vendoset gjenazja, vendoset në drejtim të kibles. Pra të gjitha këto, ashtu si kurse janë edhe kushtet për namazin e farzit ose të suneteve, ashtu janë edhe kushtet për faljen e namazit të gjenazës. Gjithashtu, nga se përbohet namazi i gjenazës, e para është njeti. Dhe si kurse ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bin niyyat, innamal a'malu bin niyyat, çdo punë vlerësohet sipas njetit, ose nuk pranohet vetëm se me njet. Njeti, gjithashtu qëndrimi në kam, nuk falet namazi i gjenazës ul nëse nuk ka ndonjë shkak të pranueshëm. Pra robi duhet të qëndroj në kam kur fal namazin e gjenazës, edhe jo ta fali namazin e gjenazës ulur përderisa ka mundësi me qëndru në këmb. Më e pakta që përbëhet namazi i gjenazës janë 4 tekbire. Më e pakta janë 4 tekbire. Pra ka një veçori nga namazi i tjetër, dhe sikur se tham nuk ka as ruku dhe as sejde. Pra është marrja
e katër të këbireve. Dhe në fund vjen selami. Dhe sikur se ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, namazi fillon me tekbirin dhe mbaron me selamin. Fillon me tekbirin dhe mbaron me selamin. Dhe e njëjta gjë është dhe tek namazi i xhenazës, se e ka konsideruar profeti sallallahu alaihi wasallam në kontekstin e përgjithshëm namaz, falje. Me lejen e të falurit, me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe lutjet çfarë thuhen në të, do ta lejmë për xhuman tjetër me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala. Elusim Allahun e madhëruar që mos na gjej vdekja vetëm se duke qenë musliman. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve prej mirësive dhe bekative të ti. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na japi neve begati në vetët tona, në familjet tona, në fëmijët tanë, në riskun tonë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala që kështu si kurse jemi të në bashkojnë në gjenetet e larta. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala t'ja lecoj muslimanve çdo breng dhe çdo hall. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.